Gjykata e Vlorës ka lënë burg Gjaxhajn dhe Nipin që u kapën 2 ditë më parë duke lëvizur me mina në qytet. Sipas informacioneve mësuese në seancën e kësaj të shtunë, prokuroria Aikuna Anxhaku e ka cilësuar të lishëm ndalimin e tyre dhe ka kërkuar të vijohet me masën e sigurisë arrest me burg për Fation dhe Ergys Gjonajin. Gjaxhaj e Nipi u arrestuan në hyrje të qytetit të Vlorës në mbrëmjen e 9 gushtit, pasi gjatë një kontrolli në automjetin e tyre u zbulua se kishin fshehur 2 mina me telekomandë në kroskotin e makinës me të cilën po lëviznin. Të dy janë arrestuar në hyrje të qytetit ndërsa rezultojnë banues në Laç. Konkretisht ata i kishin fshehur 2 minat me telekomandë në kroskotin e makinës me të cilën po lëviznin. Këto mina ishin të programuara për shpërthim në distancë dhe sipas policisë dyshohet se do të përdoreshin për kryerjen e ngjarjeve të rënda kriminale dhe ishin të pajisura me aparat celular si edhe me kapsolla detonator për shpërthim. Këto mina u sekuestruan në kuadër të operacionit të koduar Knockout 2. Zbulimi këtyre minave me telekomandë vjen pak ditë pasi policia e Vlorës parandaloi një tjetër ngjarje kriminale, ku një 35 vjeçari identifikuar si Amarildo Nikolli, banues në Shkodër, u arrestua me një pistolet silenciator me fishek në fole gati për shitje, si edhe me një sasi municioni luftarak, doreza dhe kapuç në çantën e shpinës.